Këtë besoj se dobijem dakord, dhuna nuk është instrumenti kursesi dhe asnjëherë që afron elektoratin gri. Dhuna karikon dhe mobilizon dhe bashkon palët. Pra duke vajt tek Partia Socialiste dhe duke qëlluar me Molotov atje, Sali Berisha i ka shtrënguar radhët dhe militantët e tij mund t'i ketë karikuar që ne përballemi, por të mos harrojë diçka tjetër. Ka bashkuar dhe socialistët, janë më të unifikuar sot ata. Se si ju ka shkuar... Për shkak të sjelljeve të Berishës. Pa tjetër, mo. Ju ka shkuar në kote acart, është një shprejë e vjetër kineze, në kote acart, që i ftohti është i madh, macja dhe miu flenë bashkë. Në këtë kuptim, në kohën kur kundërshtari politik i socialistëve shkon dhe i provokon dhe i kërcënon tek dera e shtëpisë, ata pavarësisht se mund të kenë pak kënaqësi me njëri tjetrin, xhelozira, ambicie, më thash, do bëhen edhe më të bashkuar tani më, se thon prit se kemi një armik atje për jashtë që duhet mundur, mandej do kalojmë tek merremi sërish me këto mitra tona të vogla brenda. Kështu që në këtë kuptim doktori ka bërë gabim, sepse socialistët i ka unifikuar, elektoratin gri me Molotov e ka larguar, sepse modeli që ti percepton dhe jep është modeli i dhunës, e patë sot Albana Vokshin. Po, është për plasë me ndrecën një moment... është turpi Zotit, më. Turpi i Zotit, një grua, çfar ka qenë atëherë, kryetare Komisionit Shëndetësisë kështu me radhë, e cila bën akte vandale, në i kohë që ajo mund të revoltohej, mund të dilte nga salla dhe mund të mbante deklaratë për mediat e mund, po fakti që këta provokojnë dhe japin shembuj vetëm të dhunshëm, si ajo e mikrofonave, si ajo karrigeve kështu me radhë, do të thotë që po i frymzojnë militantët që të bëjnë të njëjtën gjë ndaj qytetit, ndaj qyteteve, ndaj aeroportit, ndaj portit, ndaj vendit. Se sa doja dalin, mbetet ta shohim edhe të presim, por nuk mendoj se afron elektorat gri kjo. Flogert, ju e prekët në fakt mosbindjen civile, por duket sikur nuk ka një reagim mosbindjes civile, duket sikur dhe ky konflikt, sepse duhet kuptojmë që në komisionet edhe Albana Vokshi, po dhe komisionet e tjera më përpara këta kanë komunikuar normalisht, a mund tjetë mosbindja civile që ndizet me një buton? Poj, Këta po tallën me njerëzit Ermal, këta po tallën me njerëzit sepse mosbindja civile e para e punës nuk është të djegësh koshat e plerave. Kjo është thjesht si ultras i një ekipi futbolli në Angli. Anglezët ultras... Ose kur luan Partizani me Tiranën. Pra, po anglezët janë më karakteristikë... Mirë, janë më, po them... për kontekstet shqiptare. Po, bravo. Ndosë që humbe ekipi tyre dhe i vënd plakën koshave të plerave kështu me radhë. Mosbindja civile është që të më bindësh ti si opozit mua, si qytetar, që një, kjo qeveri që kemi është më e keqja që mund të ketë vëndi, dhe dy, kjo opozit që kemi është e vetëmja shpresë që Shqipëria tjetë më e mirë. Në momentin që mbinë sidomos me të dytën, se të parën mund të konstatoj edhe vetën, sepse shof kushtet e jetesës standartin e kshumë radhë, atëherë unë marë vendimin që të mos i bindëm asë një detyrimin ndaj shtetit. Mbyllë dyqanin, mbyllë i leve punojnësit pa roga, nuk jo apaguaj sigurimet shëqirore, nuk paguaj ujë, nuk paguaj drita, nuk paguaj asgjë, dalë edhe ulem këm kryqë në mes të lanës, në mes të unazës, blokoj rrugën edhe them tani, deri sa kjo qeveri tiki, këtu unë nuk i bindë më regullave të shtetit, detyrimeve ndaj shtetit, sepse këtu është bërë mullar edhe nuk ka. Kjo është mosbindje civile, kjo tjetra, ka fjalë tjetër më, protest e dhunshme, demonstrat, kaqë. Ka lidhje me mosbindjen civile fare. Mosbindja civile, miku im, nis nga i pari punës. I pari punës, Sali Berisha, të zbriste atë ditë nga kati 8. I pari thoshte, ky është shembulli i mosbindjes civile, do arrestohej fjala vjen dhe do vazhdonte të rritej masa e njerëzve që vinin e kështu me radhë dhe mund shkonim drejt një mosbindje civile. Por
Përgjigja e gjithave është me një pyetje, pse Sali Berisha nuk e bën atë? Sali Berisha thotë që unë po e bëj sakrificën time duke qëndruar në rreth shtëpie, thotë Sali Berisha. Po mirë më zotëri, pse nuk del ta çosh deri në fund sakrificën ti? Dhe ai nuk e bën normal jo se ka frikë, që të kuptohemi, nuk ka frikë se arrestojnë. Ai ka frikë se nuk e ndjek njerëj. Nuk e ndjek njerëj. Ai e di, po sigurisht, ai e di që mbështetja ndaj tij dhe njerëzve që janë gati të lënë familjet e tyre për të, është minimale. Është minimale. Nuk mund të përmbysësh një shtet, një qeveri dhe të paralizosh jetën institucionale të një vendi me 5000 veta, as me 10000 veta. Duhen herë 10 dhe të vendosur konsistent që nuk ngrihen nga bulevardi pa u arritur objektivi i tyre. Ai ustaj e di që nuk e ndjek njëri nga mbrapa, e di që nuk ka masën e njerëzve që i duhen nga mbrapa, dhe nuk del më është. Do më thënë, po duash të kuptosh pse dhe të argumentosh pse Partia Demokratike dështoi në protest, e gjen tek fakti që doktori nuk zbriti poshtë. Po të kishte pas sheshi 50.000 njerëz, doktorin e kishe raket në bulevard, direkt. Me aq shumë njerëz raket në bulevard. Patjetër më. Edhe me, në fakt, Flogir, duke folur, do doja të falenderoja se cilin prej ne, sepse jemi 1000 veta që po na ndjekin live në këto momente që ne bashkëbisedojmë. Unë e bëj shpeshherë këtë dhe për të krijuar një urë komunikimi, por dhe për t'i falenderuar këtë njerëzit cilët na bashkojnë dhe shpërndaj live-in e tyre te miqtë e tyre në diasporë, do doja në fakt për të bërë dhe për të pyetur për një lajm i cili lidhet sa me diasporën, por lidhet edhe sa me aktualitetin politik. Belind Kılıçi ka takuar Donald Trump në Amerikë. Ka pasur akuza që janë paguar 25.000 euro për një foto, vetë Belind Kılıçi e ka mohuar, por në anën tjetër, ajo që ka surprizuar Belind Kılıçin, është që Donald Trump ishte i mirë informuar mbi zhvillimet politike në Shqipëri. Çështja e Beleri, mos qeshnit, lutem, ta mbaroj unë këtë, çështja e Beleri, çështja e Berisha dhe problemet që ka gjyqësori që dhe vetë Trump i ka hasur në Amerikë. Gjo, Belindi i nje demokratët dhe i nje mirë me sa duket. Se përsa ko e thot, do të thot që dikush e beson. Çdo njeri kur ndërton një mesazh politik, she audiencën që ka për balë edhe thot, në qofë se unë do i them Ermalit tani, që Ermal, 2 plus 2 bëjnë 5, Ermali nuk do më besoj. Po në qofë se ja them ti me bije që është 10 muaj që 2 plus 2 bëjnë 5, edhe më thot da. Pra po, se më beson. Edhe puna e Belindit është tekstualisht. Belindi po fletë si unë me vajzën, duke ju thënë demokratëve që takova Trumpin, i tregova gjithë historinë e Belerit, e doktorit, e hallët e mëdhaja të këtij vendi. I dinte dhe vetë Donald Trump këto problematika. Madje me sa dëgjova ai kishte qar hallin, si kishte thënë dhe unë këtë hall kam këtu tani. Po këtë po them sepse dhe ai ka probleme me gjyqësorin në Amerikë, njësoj si Berisha këtë. Dhe kanë nevojë për një aleat Trumpi si doktori dhe si Belindi që të mundin Sorosin bashkë. Domethënë ky është thelbi i gjithë gjës dhe unë jam shumë i lumtur për Belindin. Por ajo që është truk këtu është që kush do e pyesi Trumpin çfarë fole me Belindin. Pra po të isha këshilltari i Belindit, unë do i thoja të thoshte kaq edhe më shumë se kaq. Pra do i thoja që gjo, thuaj që bëre një takim 25 minutësh me të, jo 40 sekonda. Thuaj që e informove mirë edhe për zgjedhjet në Shkodër. Thuaj që informove mirë edhe për bashkimin e gazit me flamurin, thuaj etjerë, sepse askush nuk do ketë mundësi në Shqipëri që të marri në telefon zyren e Trumpit apo Trumpin dhe t'i bëjë një intervistë Trumpit që ta pyesin si shkoi takimi me Kılıçin. Është e pamundur kjo gjë, Flogert, për t'u bërë? Po pa tjetër më se Trumpi bën 1000 foto në ditë edhe ju thot, hey man, WhatsApp, ku di unë, 10.000 njerëzve, 10.000 amerikanëve në ditë që i shkojnë nëpër mitingje e nëpër mbledhje fondesh. Dhe ata janë thjesht për stafin e Trumpit dhe për Trumpin, ata që shkojnë dhe japin para, shihen thjesht si para, dhe ata që shkojnë dhe brohorasin duke mbajtë flamurët nëpër mitingje, shihen thjesht si vota.
Pra janë statistik, janë numra, nuk kanë thelb. Çfarë mendon ti që Trumpi në kushtet që është në një garazh të fortë me dy atentate të dështuara ndaj tij dhe me një makineri siç është Partia Demokratike atje me problemet që ka bota, do merret tani Trumpi me po tani dhe nuk merret me hallet e fshatit ton dhe të gjoj Belindin dhe jo vetëm ta gjoj Belindin se si që hallin e Belerit dhe të doktorit që drejtësia po bën një gjë, po i qan dhe i hallin Belindit duke i thënë ore po më ndodhe dhe mua vetë tani si t'ja bëjmë, hajde mundim bashkë